Unë jëmë Flamur Shalen, nga firma Focus Strategy, GmbH në Grendel 90 në Lucern dhe japim sim online në matematike, kem ditën e pramë të 16 prill 2021. Në leksionin e kaluar e kem pa se, në leksionin e kaluar e pam se, si nga zgjidhet, apo si e nxjerrim derivatën e parë nga logaritmi bazë të 10 nga x në fuqinë e 3. Ja, kem pa metodën direkte, në metodën indirekte, ne në hapin e parë ndryshojmë këtë funksion në ln, në logaritmin natural. Në playlistën për logaritm, aty kem pa se si ndryshohet baza e një logaritmi, nëse kem, e këtu e kom shkru, nëse kem, si shambull. A dojmë logaritme bazë e nga x. Në këtë rast, apo, e kemë logaritme me bazë 10, në këtë rast, nga x në fuqinë e 3. Dhe këtë, kemë drejt me rishkru si. Logaritme me bazën e re, logaritme me bazë e, në këtë rast, nga x, pjestuar për logaritëm me bazë e nga b. Në këtë rast, b është 10, këto poshtë, baza është 10, dhe x është x në fuqinë e 3. Në e rishkrujmë të. Nga x në fuqinë e 3, dhe këtu ka poshtë, shkrujmë nga 10. Ja. Dhe këtë mundu më rishru si ln nga x në fuqinë e 3 pjestuar për ln nga 10. Ja, dhe kjo është do thot na këtë mjërë pas ta e zgjidhëm apo e gjejmë derivatën e parë, sepse kem drejt me shkru të një funksionin të në fx barazi logaritëm e bazë 10 nga x në fuqin e 3 barazi ln nga x në fuqin e 3 pistuar për ln 10. Dhe nëse duhet me kalkulu derivatën e parë f nga x, në këto, këtë mundë më rishkru dhe në këtë mënyrë, një pjestu për ln 10 multiplikuar me ln në fuqin në x, ln nga x në fuqin e 3. Apo, mundë më rishkru se, e largojmë 3 nga klapat, dhe kemë të 3 pjestu për ln 10 multiplikuar me ln x. Dhe tani e nxjerrim thjesht derivatën. Derivatën nga ln x është 1 pjestu për x, multiplikuar me këtë elementin e parë këtu, 3 herë, apo, po, 3 herë, pjestu për ln 10. Dhe kjo është 3 pjestu për x herë ln 10 dhe në leksionin e kaluar kem pas të njëjtin funksion dhe kem pas se ln 10 është thjesht 2.30 e kusur, me tjera fjallë 3 pjestu për x multiplikuar me 2.30 e kusur dhe kjo rezulton në 1.30 multiplikuar me x. A, kjo është gjithje. A, ne mundëm dhe direkt nga kjo element më nxjerë derivatën e parë. A, kem thjesht derivatë i parë është, në këtë rast është një pjestu për ln 10, kjo nuk leviz. Pastaj kemi ln pjestu për ln në fuqin
Elen nga x në fuqinë 3 është 1 pjesë super x në fuqinë 3 multiplikuar me derivatën e brendshëm 3x katror. Dhe kjo rezulton në 3x katror pjesë super elen 10 multiplikuar me x në fuqinë 3. Well, këtë mund më rishkru si 3x katror pjesë super elen x multiplikuar me x katror multiplikuar me x. X katrorin e largojmë nalt e poshtë dhe kemi këtu 3 pjesë tu për ln x multiplikuar me x apo thjesht 3 pjesë tu për x multiplikuar me ln x. Është një ajti rezultat.